Kastrioti është një nga surprizat e bukura që po dhuron ky fillim sezoni i Superligës. Ekipi Ramadan Dreut e sheh veten vetëm një pikë larg Kreut, ndërsa së bashku me Teutën janë dy ekipet që nuk kanë provuar ende shijen e humbjes. Pavarësisht ecurisë pozitive, te Kastrioti objektiv i vetëm mbetet mbijetesa, të paktën për momentin. Në këto 5 javë kampionat është folur shumë për Tiranën, Partizanin, Kuksin dhe të gjithë ekipet e tjera që pretendojnë titullin kampion, duke harruar Kastriotin. Sigurisht Krutanët janë një ekip që asgjë e imagjinojnë titullin kampion, por në 5 javë kampionat minimalisht meriton një përgëzim. Pa shumë buje, pa shumë erma të bujshëm, Kastrioti ka dhuruar një nga surprizat më të këndshme. Së bashku me Teutën janë dy ekipet e vetme që nuk kanë provuar ende shijen e humbjes. Me 9 pikë ekipi Ramadan Dreut rënditet në vendin e dytë, vetëm një pikë larg Kreut. Pavarësisht këtij rrugtime pozitive, asgjë nuk ndryshon objektivat e klubit. Ky është një sezon ku mbijetesa mbihet objektivi kryesor. Çdo pikë marrë përballë çdo kundërshtari është në funksion të këtij qëllimi. Ndaj kampionëve në fuqi luajtën së të barabartë, për të diferencave të mëdha në cilësi e buxhet. Kjo ishte një ndeshje ku pika e marrë jep më shumë besim për të cunuar deri në fund mbijetesën mes më të mirëve.